faktori tjetër, cilin ton do t'ju kisha referu, është udhëheqja. Unë mendoj se menaxhmenti i mirë mund bëj mrekulli. Qoftë në universitet, qoftë në institucione tjera arsimore, dhe këtë do ta kisha argumentuar me punën që është bërë në vitet e 90-ta, e cila shpesh herë ka qenë më cilësore se sa puna që bëhet sot në institucionet tona të arsimit të lartë. Në qoftë se menaxhmenti ka për qëllim të siguroj përfitime personale, të bëj punësime në baza partijake, klanore, fisnore, familjare, si që ndodhë të ne, atëherë me siguri kjo nuk do t'i kontribuoj ngritjes së cilësisë në institucionet e arsimit të lartë. Në 5-6 vjetët e fundit, ne kemi këtë tukuri në institucionet publike të arsimit të lartë, kur njerëzit punësohon mbi këto baza dhe kot edhe kur dikush e ngrit zërin, thjesht nuk dëgjohet. Pra, në këtë mënyrë, tek trit imponohet një koncept tjetër i cilësisë, do të thonë krijohen modele të reja, të cilat pastaj mund t'i ndjekin dhe thjesht mund të reflektojnë, do të thonë sjellje të tilla, manire të tilla, edhe në karrierën profesionale, por edhe në jetën politike. Studentët mendoj se janë faktori tjetër i cili duhet dhe mund të ndikojë në cilësi. Në fakt, studentët duhet të kërkojnë cilësi, sepse student paguajnë për shkollim, qoftë paguajnë përmes taksave, qoftë paguajnë me para të gatshme për shkollim. Me disa përjashtime, unë i pashtu disa student që përbëjnë përjashtim, edhe nuk isha dashur të më keq kuptojnë, studentët në këtë mjedisin tonë nuk janë ata të cilët kërkojnë cilësi. Përkundrazi, kryesisht organizatat studentore janë ato që janë vazhdimisht në kërkim të kompromiseve dhe në vend se të merren me probleme studentore, në vend se të merren me sigurimin e cilësisë, ato merren me realizimin e interesave personale, bëjnë politika kadrovike e kështu me radhë, dhe nuk është e rastit që pjesa më e madhe e udhëheqësve studentor, pasi ta përfundojnë, studimet universitare, i shihni nëpër borde, i shihni nëpër çka po dihen në universitete të tjera, edhe pse e dim se kariera e tyre ka qenë, domethënë, shumë problematike dhe nuk ka të bëjë me meritat e tyre akademike. Kuptohet, na i kemi edhe faktorët e tjerë të cilët ndikojnë në cilësi. Është faktori infrastruktura, është faktori buxheti, mekanizmat e sigurimit cilësisë. Po unë pres që për ato do të flas dikush tjetër edhe gjatë diskutimit, pasi që po më duhet të kufizohem 10 minuta e po më duket i tejkalova ato 10 minuta, po do ta varr vetëm edhe 1 minutë tjetër. Po ti fali dy këto. Okej, faleminderit. Kështu që do të kisha dashur tash ti vetëm ta përmbyll këtë fjalë hyrëse me disa mendime të mia. Spari, unë mendoj se kërkesa për studime universitare do të vazhdoj të rritet edhe në të ardhme. Thjesht, shekulli 21 kërkon nga njerëzit shkallësi specifike, të cilët ata mund t'i përfitojnë vetëm në nivelin universitar. Do të vazhdoj të rritet kërkesa për nivelin bachelor, e sidomos do të vazhdoj të rritet kërkesa për nivelin master. Nëse dëshojmë ta kemi një universitet me 45.000 studentë si që kemi tash, atëherë duhet me dyfishu kuadrin akademik. Na nuk mundemi me shku jashtë standardeve të cilat vlejnë për të paktën për rajonin. Apo jo, jemi shumë larg nga ato standarde. E kjo është shumë sfiduese, se edhe njerë po e theksoj, si pas regjistrimit janë vetëm 1336 doktor shkencash në Kosovë. Tjetër, kërkesa e shtuar për studime, mund tjetë një mundësi e mirë për institucionet private të arsimit të lartë, të cilat për momentin i kanë vetëm 20.000 student. Me gjitha, këto institucionet duhet fillojnë të identifikohen me kuadrin e vetë akademik. Ato nuk mund tjetojnë vazhdimisht duke i marë me qira kuadrin akademik i cili punën në universitetin publik ose në institucionet tjera, sepse kështu mendoj që shumë shpejt do të zhduken edhe të ta humbin si të mashtu rëndësine vetë ende pa e fitur. Tjetër, cilësia mendoj që mbetet svit për Kosovën, si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat. Në kushtet të izolimit faktik në të cilin ndodhët Kosova, mundësive të kufizuara për lëvizje, mendoj se shumë të rive, shumicës dërmuset të rive, të mos them 90%, do t'ju mbetet që të studiojnë këtu. Nuk do t'ken mundësi që të lëvizin jashtë vendit. E nga ana tjetër, nëse nuk do t'ket cilësi, shoqëria do të vazhdon të përballet me mungesë të kuadrove në fusha caktuara që ndikojnë drejt për drejt si zhvillimin ekonomik, ashtu edhe në zhvillimin shoqëror të përgjithshëm.
falënderit për vëmendjen. Kjo do të jesh për fillim, pastaj do të jem në çështë marr pjesë në diskutim. Faleminderit.